Partia Socialiste ka mbledhur paraditën e së hënës grupin parlamentar në munges të okre Ministri Trama i cili ishte në jetakim e drejtuasit e Federatës Shqiptare të Futbolit dhe presidentëve të klubeve. Mbledhën e ka drejtuar kryetari i kuvendit Gramoz Ruqi. Deputetet janë udhëzuar që të mosken as një komunikim për ish deputetet e opozitës gjatë fjalimeve që do të mbajnë në parlament, duke vazhduar kështu nismen në ndërmarë më herët ku penguan të marin pjesë në ndonjë debat televiziv me pjestar të deputeteve që dorëzuan mandatet. Krye parlamentari ruqi ka përësitor deputetet që të injurojnë opozitën. Opozita të mos jetë objekti diskutimit, objekti diskutimit të jetë ligji dhe i qytetarët mësohet se ka thënë rruqë deputetëve. Më herët, opozita ka parle një protest masive me i 16 mars, ndërko me zditën e së hënës janë dhënë 6 mandatet të tjera që do të qojë në 92 numërën e deputetëve në parlament.